ADN-ja e ish efektivi të Reneas Remal Rada dhe miku të ti Elton Hithi tashmë është vënë në dispozicion të prokurorisë Lezhës. Kjo fundit i kërkoj gjykatës vendimin për marrën e mostrave të ADN-s me dyshimet se Remal Rada dhe Elton Hithi kanë informacione për ekzekutimin mafios të Kastrio Treqit në 7 janar të vitit 2020 në Rëshen. Ata mund të kenë informacione se ku është marrë snajperi që u qëllua Reqi. Mostrat e ADN-s të gjetura në armën e krimit të lojt snajper tashmë do të krahasohen me ADN-t përkatëse të Radës dhe Hithit, të cilve ju morë në ambientet e 313-s në Tiran, ku qëndrojnë prej disa ditësh në masën e sigurisë arrest me burg. Të dy arrestuan pak ditë më parë, ndërsa në makinë ju gjetë një snajper dhe më pas arsenali tërë armësh në Banesa. Rada ishte larguar nga Reneja në pranverën e këtij viti, ndërsa nuk ishte shumë që ishte kthyer nga Anglia. Të dy po hetohen nga prokuroria e Tiranës për armbajtje pa leje dhe mbajtje pa të drejtë uniformës, megjithatë burime thonë se nuk përjashtohet mundësia që të arrestuarit të ishin gati të kryerin një vrasje. Ndërkohë Kastrio Treqi u ekzekutua në një plan të mirë organizuar me një plumb të vetëm në zemër në snajper nga një person ende i pa identifikuar nga policia, por që dyshohet të jetë vrasës me pagesë. Reqi del nga makina Mercedes-Benz të cilën e parkon pas pallatit të kulturës, ku është edhe lokali i tij. Pasi takon një grua e cila mbante përdore një fëmijë në shëtitoren e qytetit, qellohet me snajper dhe bie menjëherë në tokë. Autori, emrin e të cilit drejtësia nuk e ka zbuluar, ishte veshur si grua me fustan dhe paruke dhe kishte hipur në katin e 7 të një palati, rreth 150 metra larg.